Por Partia Demokratike ka lëshuar edhe akuzat të tjera të ashpra ndaj kryetarit të bashkisë së Poliçanit Adriatik Zotkaj. Pas arrestimit të vllajit të tij si pjesë e një grupi kriminal, Selia Blu ka deklaruar se i përfshirë në trafikun e drogës mund të jetë edhe vetë ai. Partia Demokratike ka lëshuar akuzat të ashpra ndaj kryetarit të bashkisë së Poliçanit Adriatik Zotkaj. Pas arrestimit të vëllait të tij si pjesë e një grupi kriminal, Selia Blu deklaron se i përfshin në trafikun e drogës është edhe vetë kryebashkiaku. Zotkaj është në radhët e kryebashkiakëve për të cilët ra këmbana e alarmit, por që Edi Rama i kandidoi sërish dhe u dha pushtet. Për Zotkajt, Bushët, Roshët, Peçët e Ndonët, Edi Rama zvarriti dekriminalizimin e bllokoi atë duke u bërë mbrojtës i inkriminimit. Por dekriminalizimi do të bëhet dhe krimi në pushtet i ka ditët e numëruara.